Kastrioti ka dhe në javën e 5 një ndeshje direkte, me një rival që edhe sezonin e kaluar luftoj për mbijetesë. Për ballë do të jetë Skënderbeu, që pikërisht në ndeshjen e fundit mes tyre surprizoi, duke quar krutanët në play-off. Të dyja skuadrat edhe këtë sezon luftojnë për mbijetesë, edhe ndeshjet mes tyre bëhen vendimtare që në fazën e parë. Kastrioti ndodhet në fund me vetëm 1 pikë, ndërsa Korçarët kanë marrë 3 pikë. Në këto kushte, për skuadrën krutane bëhet emergjente marrja fitores. Këtë e thot edhe trajneri Ramadan Dreu, i cili ka lënë pas humbjen e fundit në Rogozhin me Egnatian. Gjëmë fushën tonë, kemi ato avantajët dhe me këthejnë dhe 2-3 lëtarë që i kishin të dëmtuar, se kam të dhe herë tjera që ne jemi një skuadër që në përgjësi për në munguan 2-3 lëtarë kërësohën në bjetë cilësia. Kështu që me së vëbëjmë këto lëtarë vinë dhe jemi në plëcimat e grupin që shumë i domëzdoshë. Dhe kam besim njështë zagonisht që në këtë neshë e besoj që është momentit duar për marë 3 pikët. Ndeshja Kastrioti Skënderbeu do të luhet të shtunën në orën 13:45 në stadiumin e Kamzës, që është kthyer në shtëpi të dytë për krutanët.